Përshëndetje miqë dhe mirë se erdhët sërish në kanalin tim. Sot kam vendosur që të gatuaj një recetë speciale, shumë të thjeshtë, që është speca me salcë të bardhë. Meqense mami më kishte dërguar ca speca fshati, unë nuk isha gjetur një mënyrë tjetër gatimi dhe nuk doja që t'i hidhja poshtë. Zbulova mënyrën më të mirë të gatimit, që është shumë e shijshme, të cilën do ta ndjekim së bashku. Për përgatitjen e kësaj recete, na duhen 0,5 kg speca, na duhet një lugë miell, një lugë gjelle, na duhet një gotë mëkos, 4-5 thelpin udhër, kripë, piper i zi, 2 lugë me salcë kosi edhe vaj ulliri. Gjëja e parë që do bëjmë është të skuqim specat. Në vatër kam vendosur një tigan me vaj, edhe presim deri sa vaji të nxehet pak, që më pas të hedhim dhe specat. Pasi vaji është nxehur, do hedhim edhe specat. Po i ul pak temperaturën në fakt. Specat po kërcasin se edhe pse unë i kisha fshirë, si duket ka ngelur pak ujë dhe kërcasin nga vaji i nxehtë. Fillojmë largojmë specat e parë që janë skuqur. I kthejmë mirë që të skuqen nga të gjitha anët. Vendosim specat e tjerë. Pasi kemi përfunduar me skuqjen e specave të fundit, fikim vatrën edhe i largojmë. Tashmë do vazhdojmë me përgatitjen e salcës së bardhë ose salcës me kos. Në një tigan, pasi kemi ndezur vatrën, do hedhim pak vaj ulliri. Më pas do shtojmë edhe lugën e miellit. Vazhdojmë e të razojmë. Kjo është një recetë shumë e lehtë verore, edhe përgatitet shumë shpejtë. Madje është një recet që nuk kërkon as shumë ingredient për bërës. Më kritikojnë gjithmonë për këtë. Mjafton të keni kos, nëse nuk keni kos, mjafton të keni gjiz, nëse nuk keni gjiz, mjafton të keni salcë kosi, nëse nuk keni asnjërën nga këto, mjafton të keni dhall. Pasi është skuqur pak mielli, do t'i shtojmë hudrat, të cilat unë i griva pak me erët. I shtojmë gotën e kosit.
Vazhdojmë që të atrazojmë. I ulim pak temperatura. E lëm në zjarë të nga dalt. Nëse keni, unë me qënë se kisha salckosi, po jeth edhe pak salckosi. Nëse nuk e keni, nuk ka problem. Nëse do e bëni thjesht me dhallë, do i shtoni pak më tepër miell. Duke e trazuar i hedhim pak kripë. Edhe pak piper të zi. Salsën e kemi gati. Në fund do hedhim edhe specat në salsë. Ja dhe specat me salc të bardhë i kemi gati, fikim vatrën edhe i bëjmë gati për servirje. Ja dhe receta jonë është gati, specat me salc të bardhë duhet thënë që janë super të shishme, një drek shumë e lehtë verore që do të gatuani shumë shpesh. Si gjithmonë, nuk më rjetë pa e provuar. Ka dalë një salcë e bardhë fantastike, ka marrë shijen e specit edhe është e mrekullueshme. Së bashku do të shihemi në recetën e radhës. Mos harroni të klikoni subscribe.